E tyra ndryshe kanë. Nuk e kanë ata projektus. Nuk është. Nuk ka askën brenda komunës. Nuk pajtohem pak, sepse ne kemi një plan zhvillimor komunal që është bllokuar për atë që ju e thatë, çështje politike dhe ende nuk ka përfunduar. Ne kemi komunën e Prishtinës me një kryetar arkitekt dhe që nuk e ka përfunduar hartën zonale. Pra un nuk pres nga kryetari i Kosovës ta përfundoj, por një kryetar arkitekt do duhet ta kishte prioritet hartën zonale. Dhe nesër do duhet ta kishim një plan zhvillimor komunal, ku do ta kishim në qendrën një kahore. Jo zotri Deda, të lutem vetëm pak. Pra nuk mund thoni që duhet patjetër me marr eksperta, komuna e mëron eksperta. Dhe nëse një drejtor i përfali Ramës nuk e bën punën mirë, a i shkon në shtëpi. A me modele tjera që kanë Zagrebi? A i ko grupin eksperta. Po zotri, Deda, ekspertët e jashtë. Ekspertët e jashtë mi ko, grupin. Arkitekt, inxinjerat, ndërtimit, inxinjerat e komunikacionit. Po nëse zotri Deda duhet për çdo gjë të merren ekspertët e jashtë. Atëherë, pse duhet mbajtur gjithat staf brenda që morrin paga në vazhdimësi? Çfarë bëjnë ata njerëz aty? Komuna i ka mbrenda stafin.